Unë jam Mira, pjesë e Academy për më shumë se një muaj. Jam trajnuar nga mentorët dhe nga punonjësit e ekipeve Agile me energjin dhe mikpritjen më të ngrohtë. Unë jam Enri, jam një pjesëtar e Academy tradicionit së 5. Rrugtimi im deri këtu ka qenë një muaj shumë i bukur, ku kam marrë trajnime të ndryshme nga profesionistët nga Raiffeisen Bank. Unë jam Devi, kam marrë pjesë në version edicion e 5 të Key Academy. Në këtë muaj kemi pasur një rrugëtim goxha gjatë. Unë jam Klestis, apo kam përfunduar ditën e sot me Key Academy numër 5. Jam shumë i lumtur dhe shumë i gëzuar që kam punuar me mentorët me entuziast. Pjesa e tretë konsiston të ideation dhe prototype. Prototype, prototipi, ju a bën më të prekshme idenë. Kur ti bën prototipin e parë, është mirë që t'ja tregosh klientit edhe të shofësh reagimin e ti duke përdorur atë produktin që ti ke. Fakti që jeni këtu, tregon e para që i keni kaluar gjitha fazat me sukses, edhe dyta që keni konsideruar nga mjeshtra tanë si talente, si njerëz që keni potencial dhe do shtoni vlerë duke u bashkuar familjes tonë të madhe. Doja edhe njëherë t'ju falenderoja për eksperiencën e sotme dhe një falenderim i veçantë shkon për faktin që të gjitha propozimet tuaja në Thelb kishin një ndërgjegje shumë të lartë shoqërore. Dhe është gjë e mrekullueshme ta shikosh këtë gjë sot tek rinia. Fituesi vendosëm në unanimitet që të jetë grupi Key.